Zotri, të nderuar pinjoll pasardhës të aristokracisë të AIK-s kombi shqiptar, të cilët kaluat një jetë shumë të vështirë, sepse të parët tuaj, njerëzit tuaj, ishin elita këti kombi, dhe një kohë shumë të vështirë, ata kaluan mbi veten e tyre për të ndërtuar një komb të vogël, një komb shumë të vogël, për një zemër shumë të madhe. Por fatkesisht i kombit të madh, me zemër e madhe dhe fizikisht vogël, i erdhi një mallkim, siç i erdhi gjithë botës, siç i erdhi gjithë Europës lindore. I erdhi mallkimi i materializmit, mallkimi i quajtur komunizëm, me yllin mbav, ku vrau e preu të gjithë elitat shqiptare, ku përzuri Zotin me pushkë, ku mori klerin. Dhe sot, një pjesë e madhe, kjo është kryeskundërshtimi im, që ka të gjitha besimet fetare, të kujtojnë klerën e tyre pasardhës, që kanë hequr në përbujë të komunizmit, në përspaqe qafë bari, figurat mdhaja, Hafiz Ali Kraja, e shumë klerik katolik, atë Zef Plumi, që po të kishtë Shqipëria të loj burash sot, do ishtë një Shqipëri tjetër. Hoqën e vojtën, sepse donin Zotin, donin të mirën. Kështu që fjalimet e para folësve ishin të shkëlqyeshme, ishin ekselente. Por dëmi më i madh që i ndodhi Shqipërisë me ardhjen e materializmit ishte banaliteti. Ju shikonit në filmat e banalitetit aristokracinë shqiptare që tallëshin. Pa erdhi tallja, erdhi depersonalizimi, dehumanizimi, poshtrimi. Dhe kur poshtrohet gjithçka nuk ka më vlera. Nëse krahason Elbasanin atyre viteve, atyre mendimtarve, të cilët nuk ishin mendimtar vetëm rajonal, po ishin mendimtar edhe botror dhe europian. A mund të gjesh sot një lef noci apo një kornice? Nuk e gjen dot. Sepse 45 vjet, 50 vjet, ta këtë prishëm. Dhe kjo më kujton një paralelizëm me luftën që ndodhi në Jugosllavi, kur trupat serbe do hynin në Bosnjë, hynë me një listë dhe ekzekutuan të gjithë intelektualët. Dhe i lanë shoqërisë të gjithë ata njerëz që ishin më pavlerë. Këtë më bëri komunizmi Shqipëri, mori listën, kush ishin gjithë besimtarët që donin Zotin, kush ishin të gjithë që donin vlerat, i ekzekutojë dhe pastaj i poshtrojë. Jam i bindur dhe theme bindi që nuk mund të ketë në historinë asnjë kombit, që një njëri, i birja qif pashës, ta poshtrojë, sepse kishe qëndruar për kombin e vetë, pra shumë kombe mund t'i kenë ekzekutuar, po ta poshtrojë. Dhe prandaj Shqipëria vuan sot, sepse kombe ndërtohen nga elita, ndërtohen nga mendimtar, ndërtohen nga njerëz human, nuk ndërtohen nga mësues vizatimi, nuk ndërtohen nga njerëz qesharak, nga njerëz që në çdo fjalim kanë vetëm urrejtje. Të ndërtosh një kombë do të kesh një botë madhe, duhet të mendosh, duhet të kesh vizion. Këta njerëz i pati Elbasiani para 100 vjetësh. Po ja vrau mallkimi. Dhe la sot një Elbasan në duart e pisave, e duart e ca njerëzve që nuk do ekzistojnë më në histori. Nëse lefnosi me shokë shumë figura të tjera do ekzistojnë sa të jetë kombi shqiptar, këta do zhduken. Por prandaj detyra jonë sot e të gjithëve ne këtu dhe të gjithë ata që janë jashtë nesh është që ne t'i kthejmë Shqipërisë vlerat. Shqipëria nuk bëhet, e provuan 50 vjet me ushtri, me propagandë, me kinostudio, e bën më keq, e bën shumë keq, e bën të pandrejshme. Kombe ndërtohen me elita, me mendim, me humanizëm, me vizion, edhe jo me depersonalizim. Me gjitha të, se pas me do flasi dhe doktori, një nga pjesët që më ka pëlqyer më shumë ka qënë tekst i aktit që u bën Elbasan, që thoshte, rof Shqipnia e lirë, kështu e bani Zoti. Ne një pjesë dhe një pjesë që kanë fujtur në persekutime, e kishim shpirtin të Zoti. Një kombë që harron dhe humb lidhjen të Zoti, ka humbur gjithçka. Lusim Zotin që ta bëjë Shqipërinë më të mirë, ta bëjë më dinjitoze, dhe vlerat e këtij kombi të me zemër të madhe të rivinë në vendin e nduar. Ju falenderoj të gjithëve dhe shpresoj që të kemi edhe në linjë pastaj doktorin për çështje teknike. E kemi linjë? Po.
Ju falemnderit dhe fitore dhe në Elbasan.